Shqipëria nuk cënohet nga virusi Ebola dhe deri tani nuk ka asnjë person të prekur. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka siguruar se personat që vijnë nga Afrika, kryesisht në rrugë ajrore, i nënshtrohen një kontroll tintësishëm nga aeroportet e vendeve tranzit. Shqipëria nuk rrezikohet. Fluksi i udhëtarëve që mund vijnë nga vendet e Afrikës vijnë rreth parë me avion dhe vijnë nga aeroportet të ndërmjetme ku ka një kontroll paraprak. Së dyti, vetë organizata botërore e shëndetësisë ka deklaruar që në rrugët e transportit ajror është praktikisht zero mundësia që të përhapet kjo smundje. Deri tani, virusi Ebola ka shkaktuar mbi 1000 viktima në vendet e Afrikës. Referuar të dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë, virusi vdekje prurës nuk ka hyrë në kontinentin evropian, ndërsa kjo është arta e shpërndarjes deri tani. Ndërkohë, gjatë një inspektimi në qendrën shëndetësore në doganën e Kapshticës, ministri Beqa deklaroi se ambulancat e përkohshme do të qëndrojnë të hapura deri në mbylljet e sezonit turistik. Megjithatë, Ministria e Shëndetësisë po sheh mundësinë për funksionimin e këtyre qendrave edhe në kohë festash, kur lëvizjet në kufi janë të mëdha.